بسم الله الرحمن الرحيم. فابن جوزي رحمه الله س يتر سوكسيس كتوفيون انت اورتا وزير والله كتوفيون ينتليرا ينتليرا انا ما اوري ما مشكور ليرش اوري ما ارجو كتوفيون ما استنفرش كما شوط كسي توفيون بورين بنيازة تشا كان بروية تنوايا من جوزي كاباس بلو تحتاش من دائما نياز ما إل ما سانا كتوفيون كافون كافون ديت ذاتي كمانو ديت كاموش فيت نتي ما تروي هذا ندرش ما أنا كوي ريبورتات التوفيق وكل التوفيق هذا بجوز رحمه الله سوكسيسي إتر سوكسيسي إتر توصل سكوت إتر تشتوي كي كاين هذا بجوز رحمه الله أشت شنيري وتتبروكوبوت ما فيت نتي دوك ولا رونغا تيرا والله المومنت كورنيس مبار ما تتركن أي كاي باتيني بيني حسيت إلى كنيس أبو سكي فاكو ما بيت نغاس استيكالون الله وجهك دي مونسي Apo, ti ki mundësi me një me folë, si të bunë dy zonat këllë. Apo, asë me rështo, asë me rështo, se le mos të mund të duhet i treta. A në s'ki mundësi me dy gore më marë, ja ki më marë me gore në hasidit tanë, ja ki më marë me gore në hasidit kujtetër, së është e mëshme të dyatë më. Ja ki më marë me gore në lakmi sa ati, ja me lakmi në tonë, një onën, së mëshme të dyatë më marë. A në kënjë për të dhe, e të i tërë suksesi fshihet në ata, që ti vlo mi arbojt galën veti, a i ke qirë ti këto tri dyrë, edhe është në vilë në regullë, që këtë ti dy të mëme që të mënër? Andaj thët, i bëngjëvë zërahimullah, edhe për këtë arritje, që për flosna, thët jënë katër rrugat, katër mënyra, qëtëm të katër. Thët i bëngjëvë zërahimullah, kësë e me përmani bëngjëvë zërahimullah, dhe vetë thët që kësë nga ti sukona tonë, vetë neve më shklasëm Allah në fatër. Thët i bëngjëvë zërahimullah, sebebi parë është që të ullet pra një hullë që të dishëm për tur për të dëpsit e nefësat. Ka hullë që dhe me të kazu abdesi për pishët e kundresit, për nuk dhe me të kazu hasedi kur hipe kundresit. Kjo është edhe mbetit. Apo, a ne duesh me konë kontakt me njëri të dishëm për të punë. Të kalëzën kuru që të dera e epsheve, e dyshimeve, e hirnimit, kure këtë e punë, hasen kur, a këtë të kalëzën. Apo, Thati për gjëvëzë rahimullah, u hadha qatë azze fi zemani në abdë. Thati mi për në vaktin tonë, në vaktin e kuna i për gjëvëzët. Ka jetu në shekullën e 6 hijri abdë. Ta është në 4 majtë. Ahon, para sa shekullëve, thati për gjëvëzët, kjo punë shumë e rëmë në vaktin tonë abdë. Sa u lëmaj e këta. Dhe dhe sëtë, Na qëmë të folë për punë, për shanë me madhore, të nëtëshme amirë, po të pak të janë bisedat, të pak të janë legjeratat, të pak të janë muhabetet, që flasin për këtë lejtë të kujdesi që du të me pasër. Kase në që sa dhaftin, po më pak që ka dhushti për këtë vakët. Dhe di bëngjëzër e më dhe thëtë, mirë pa, dhe të vëmenu vaka a bihi, kush i bën vakia i rastisi, për në atë vakët, si flasë për këtë vakët, kush i rastis në atë vakët mu të ku, le të kapët për të edhe më sëndatër. Përshë pikë në vetë nga nuk jemi për të nërë. E dyta, thot i bëngjëzë rahimullah, e njëtë lëve sadikan, sadikan besiran, mutë edhe jinen. Që ta kërkën një shak, një mek, që e vendos monitoruës të vetës e ti, apo, dhe i cili vazhdimisht e ja tërhek, vërejken dhe vëmendin, për shkire që kamë që këmë i bu në këtë rafshë. E qire të jene dyshimëve zbanë, e qire, Thët i bëngjëzër e më të këpik, thët për para së lefi, gëzoheshin kur takoheshin me njëri tjilë. Thët më vërësa me kohën tonë, i bëngjëzët, thët njëri ju më i urejtur është taj që të ka dhanë që i ka që kjerë. Në atë vakë. E në këtë vakë nuk e di që që bjenë kjo. Andaj Omeri ka thonë, Rahim Allahu Mëraën, ehda i leja u jubi. Allahu e më shëruf një njëri i cili Mi japë hedije, dhurat, marrë dhe mi japë. Për kërështu e vazhdi për gjithë të këtë thonë, thëtë nga se njerëzit nuk e kuptojnë rëndësin e kësojnë. Me pas dikon që të dhëtë keqë kjo rukë që të dhëtë me shkuatën. Nuk e kuptojnë këtë punë. Për kërështu e, thëtë nga se njerëzit po të atajtënë, që sa kjo fjallë, vëllaj, shtë me madhër. Thëtë për gjithë zërë nëhimullah, nga se njerëzit po të atajtënë turpin e tyre, në nivelin e ndë një
insekti helmuas, për shembull, në akrep. Prandaj për shembull, një marrë jotja si një akrep e poshtë. Për shembull, thot kush nuk do të gëzoj kur ti thot dikush akrepi është në artesha mos i qafë. Madje do ta shpërblenim ato. Po ne nuk e dimë na se kafshimi i tmetës është më fatal se kafshimi i akrepit. Me të kafshu akrepi që ndodh kamë si me te, ka po, e në qovë se dhe s'ka ndonë, shkon gjenë, shëhetër. Me t'kafshu e me t'a jote, qështë t'kafshon? T'kafshon atë mënyrë që e prish i marsh me zamër, t'a kafshon zamër, me kërën dhe bukur që farasht me dërzu Allah Gjellewa Alapë. Dhe kur të dërzu është, Allah më zamër e kafshu me pitmetave, qka njët me atë zamër t'i nahera? Ndë e maj keqe me t'kafshu akrepi, ka po sëse me t'kafshu gjunahe dhe me t'a jote. Rëndëmi shpe këse kushe ku pëtëm sot ma shumë e që më ndikën që i thata përsh që kjo Allah zbën, ke që ki jatë që ku është fakti, që ku të argumenti që shtu le matë ka thonë atë Fati Bëgjohuzi me lip një shak të këti rangu të këti mentaliteti apo i cili me të vërtet shëndrojët me një monitoruës të vazhdu shumë të ti që të plemran për të metët e tu jatë në kur e këtë të derë e kur të galit një veri kejto I tretë të të ibanë gjohë të Rahimullah që njeri u ka mësi me undimu në këtë rrugë është e tretë është të përfitan nga fjalet e armiqve të tjetë nga sësat të ibanë gjohë të Rahimullah sa herë ka ndodhë shumë të meta i kimi zbulu nga armiqet përse nuk këna pas mundësi me i zbulu nga meqët politikanat dhe ka mërë që i vinë gjithë Kus në ka onë këtë që ki? Dhe të vjetë shështë një me ta, kus në ka onë që kjo rrugë zbanë të sërë me shku vëllë? Nësa ishtë të ka haset, të ka zilija, për është, e se së dhëtë për të mire për. Dhe për ti me koni mire kështë e bukë ta. E, që të përdu ka, dhe jeshe harë dhe. Andaj besimtari nuk mobilizan argumente kundër armikut për hakmarje, ja atër. Po ato që ka armiku i ti, ose kundërshtari ti, ose e që është në konflikt me te, e thëtë raport me te, e bënë regjistër. Ato që ka është e saktët, Allahu shpërblet. Ato që ka nuk është e saktët, Allahu të falë. E kur tëmë? Që është nuk i mundësi me arritë. Dhe e katër të thëtë i bëngjëuzi, Rahimullah, që ka mundësi për mesaj njeriu, fashtë me arritë këtë rrujtje, të kësa që thamë, është të përzijet me njerëzit ato. Dhe kjo përzijet me njerëz, dhe zni ka dy kuptime. Kuptimi i parë përzijet me njerëz edhe e shërë, një njëri lakmiqa, apo? Ose njëri haselgji, ose njëri që ka qitë dyrët e pshin, e shërë. Dhe subhanallah, që që si bjen me a qitë dyrët e pshin, që është të buë shura. Që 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 të i bën njerëz që tjenë ata që ajë mësën për tyne. E jo që tjerë të mësën për qeve tjepën. Kë e është kuptimi të katërës që duke u përzime njerës mësën njerë atëm. Andaj nuk përzime me njerës për zbulu të metët e tyne. Nuk përzime me njerës apo për të tërgu se në më të dërgohë që më më të shumësa. Jo për të punë, po përzime me njerës me pa se sa ke që i bjenë në bolit kjeqën. Kjo është e para kuptimi i parë i të përzime me njerës. Dhe kuptimi i dytë që i përgjohë zë të ki mundësi për mes përzime me njerës të arish këtë ruatje është se e qovë fjetë i shpia nuk ki mundësi me e matë një vejnë e hasetit të të të. Njësia matë se këtë punë është kontakti me njerës, kur i në shpia këtë normal të ukërën. A ne kur përzime me njerës, apo eshe se sa është aktive lakmia, sa është hasedi, sa është kibri, sa në këto, apo? Andaj ti i shërbesh me njerëzit për të përmisu vetën tënde pas tajt e tjërët. E jo në të kondërtën që përzire me ta me e prish e lakmia si ti ke pasë në rishmë.